Krijimi i polit të tretë për të garuar në zgjedhjet lokale të 21 qershorit shihet si i pamundur nga ana e partive të vogla. Pavarësisht dëshirës së tyre, krerët e partive të vogla shprehen skeptik për krijimin e këtij poli. Sipas tyre, kjo nuk do të rezultojë suksesshme pasi ka mbetur vetëm pak kohë para zgjedhjeve. Në një intervistë për televizionin Tema, kreu i PDK-s Nard Ndoka, ai PSV 91 Petro Koçi dhe kreu i LZHK-s Dashamir Shehi janë shprehur të hapur për krijimin e një poli të ri në politik, por të trelen hapësira që ky pol duhet vinë në një moment të dytë. Për të krijuar mundësinë që të ketë një balancë në politikën shqiptare, pra mos të jemi të prirur drejt një skeme bipolare, e cila po e dëmton sistemin ton pluralist, duke e kthyer atë në një sistem pazar se sa programesh dhe vlerash dhe konkurrencësh alternative, dhe një pol i tretë në këtë politik në këto momente pothuajse është i domosdoshëm për faktin që kemi edhe në mazhërancë dy parti, të cilat tashmë janë njësuar, i kanë njësuar korrupsioni, krimi dhe shumë afera të ndryshme, pra dhe hapësira dhe domosdoshmëria në këto momente kërkon që të ketë lëvizje të tjera alternative. Unë gjykoj që do të jetë vështirë krijimi një poli të tretë. Flas këtu në parim. E di që vazhdimisht ka patur ide të tilla, por ato asnjëherë nuk janë realizuar. Sistemi zgjedhor nuk e favorizon këtë gjë. Kur lançohet një ide politike, do të ka më kohë përpara. Mos jetë thjesht oportunizmi për të vull disa njerëz për sa i përket zgjedhjeve lokale. Kështu që kolegëve që po merren me këto punë, qofse po merren. Unë vetë nuk kam pas asnjë ftesë, asnjë entuziazëm këtë pjesë. Unë ju uroj sukses, shpresoj t'ja dalin, t'jetë koha e mirë. Duhet gjithnjë një ditë, një afat, mbrit, maturohet një moment. Mirë po, shenja konkrete nuk shikoj. Për Demokristianin Ndoka, forca e tij politike nuk mund të jetë pjesë e polit në këto zgjedhje lokale, pasi këto zgjedhje kanë më shumë karakterin politik dhe se PDK-ja është e pozicionuar në opozitë. Detyrimi jonë politik është më i madh, ndoshta përtej këtyre partive që janë disi më të lira, për faktin që ne jemi sot një parti politike parlamentare opozitare në një koalicion me Partinë Demokratike, kemi detyrimet tona politike për të qenë së bashku në këto zgjedhje, për faktin që këto zgjedhje janë kthyer tashmë në një referendum dhe kanë marrë karakterin e zgjedhjeve politike dhe ballavasimi mes opozitës dhe qeverisë është i drejtë për drejtë. Dhe kjo nuk na lejon apo nuk na krijon luksin që ne të jemi pjesë e një poli tjetër. Pra, po kjo është një pengesë thjesht për formacionin politik të Partisë Demokratike, por jo për partitë e tjera, të cilët nuk kanë obligime të kësaj natyre dhe kanë shumë tepër liri. Ndërkohë Petro Koçi ka qenë më i prerë duke theksuar se krijimi i polit të tretë nuk favorizon partitë e vogla, përkundrazi do të ishte edhe një tradhti politike ndaj elektoratit. Dalja më vetë e partive të një spektri të caktuar konsiderohet si një lloj tradhtie politike që dëmton spektrin dhe sidomos kandidaturat në maxhoritar, në këtë rast për kryetar bashkie, të partisë më të madhe të atij spektri, qoftë të PS-s në njërin krah apo të Partisë Demokratike në krahun tjetër. Kështu që nuk besoj shumë në këtë variant. Në të njëjtën linjë shprehur edhe kreu i LZHK-s Shehi, i cili tha se krijimi i një poli të tretë ose i çdo koalicioni tjetër politik jashtë forcave të mëdha politike duhet të përfshijë vetëm forca të njëjtit krah dhe jo një bashkëpunim të gjerë, pasi në këtë rast humb kredoja politike tek qytetarët. Për vete jam mundu me vitet të krijojmë një pol, një alternativë brenda gjithnjë, ideja ime ka qenë gjithnjë brenda qendrës djathtë, por s'ja kemi mërrit dot, ose ja kemi mërrit me pak sukses, pa u bë zhurma e nevojshme që duhet. Dhe kështu që unë uroj, por sot për sot nuk shoh aktor, lojtar, dhe me thënë, serios këtë fuqit, me gjithmonë ta ngreme, ta bë, kjo punë. Shoh dëshira për të mënyrë, si thush, të rrëmujshme, me puq të majtën, me djathën, me qendrën, me pa një lloj boshi ideologjik që do ta mbante afat gjatë lidhur. Lidhur me pretendimet e partive të vogla në këto zgjedhje lokale, qëndrimi ka qenë i ndryshëm.
Kreu i LZK-s dhe ai i PSV 91 kanë qenë në të njëjtën linjë për sa i përket kërkesave të tyre në drejtim të dy partive të mëdha politike ku forcat e tyre janë rreshtuar. Ata kërkojnë vetëm kandidat për këshilltar bashkiak. Ne si parti jemi shprehur prej kohësh që do mbështesim kandidatët për kryetar bashkie të PS-s dhe do të luftojmë natyrisht për të fituar vota për këshilltar, pra tek vota që shprehet direkt për partitë politike. Nga ana tjetër, kandidatët që mund të ishin si të përbashkët, por të sponsorizuar nga partitë e vogla politike, nuk kanë shumë shanse për të fituar. Bile unë gjykoj që në ndonjë rast edhe kandidatët e LSI-s do jenë të rrezikuar, sepse shumë e vështirë që të komandosh votën e partive të mëdha, pavarësisht qëndrimit që do mbaj leadershipi politik, qoftë në nivel qendror apo edhe në atë vendor. Kështu që nuk besoj se është e udhës që të rrezikohet rezultati duke kërkuar patjetër kandidat për kryetar bashkie nga partitë e vogla. Ne si LZK nuk është se kemi vënë kush, siç bëjnë tjerët, të marrim 2 komuna, të marrim 3 bashki, sepse më duket një skemë pa vlerë. E kemi bërë herë tjera, s'ka prodhuar në gjë. Unë do të quaja më të rëndësishme që ato që do të vënë në emër të së djathtës, do të thënë me siglën e PD-s, po në përgjithësi në emër të djathtë, hajde ti shoshisim pak bashkarisht, kuptimin që ti maksimalizojmë votat. E dyta, kam idenë, kam bindjen edhe ka eksperjenca që shpeshherë njerëz që janë jashtë strukturave të PD-s i gjykojnë më qetësisht, edhe më konkretisht, edhe më me pragmatizëm ato propozimet që vinë, sepse shpeshherë propozimet janë derivati i sharrave të brendshme të partisë, i korrenteve, i interesave, i grupeve që edhe kjo nuk është padysh për herë zgjedhja më e mirë. Ndërsa Demokristiani Ndoka është shprehur më i qartë në kërkesat e tij, ai ka thënë se PD duhet të marrë parasysh propozimet e PDK-s për kandidatët në zgjedhjet lokale. Shpresojmë që Partia Demokratike të ketë një tërheqës me aleatët e vet, edhe për ta zgjeruar më tepër bazën opozitare, qoftë me subjekte me peshë në jetën politike, për të ndërtuar një koalicion dhe për të saktuar rregullat e lojës në mënyrën se si ne do të mbështesim kandidatët e njëri tjetrit në këto zgjedhje apo do të dalim me kandidatë të përbashkët. Këto janë format klasike që ne besoj që do të diskutojmë në ditët në vijim. Por të vegjëlit kanë shprehur pakënaqësitë e tyre edhe për hartën e re administrativo-territoriale, e cila i bën këto forca politike sërish të varura nga të mëdhat edhe për përfaqësimin e tyre në këshillat bashkiak.